Ndërkohë, ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmani, gjatë një vizite që i bëri stafit mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës, deklaroi se qeveria është vonuar shumë në sigurimin e vaksinës anti-Covid, e cila sipas saj në Kosovë do të arrijë pas muajit prill. Osmani foli edhe për vaksinimin e qytetarëve në veri të vendit nga autoritetet serbe, duke thënë se Serbia ka bërë shkelje flagrante të marrëveshjeve të arritura në Bruxelles mes dy vendeve. Ushtruesja e detyrës së presidentit të Kosovës Vjosa Osmani ka vizituar ÇKUK-n, ku takua me personelin mjekësor që po punon pa ndërprerje që nga fillimi i pandemisë. Osmani nga klinika infektive tha se qeveria është vonuar shumë në sigurimin e vaksinës anti-Covid, e cila sipas saj në Kosovë do të arrijë pas muajit prill. Kemi vonesa të cilat nuk do duhej të arsyetoheshin. Shtetet e tjera të rajonit janë para nesh, prandaj edhe ne duhet të kërkojmë dhe do të kërkojmë përgjegjësi nga qeveria pse ne nuk jemi të përgatitur dhe pritet që sipas gjitha gjasave vaksinat të vinë dikur tek pas prillit, po kjo nuk do të thotë që tash nuk janë duke u bërë edhe përpjekje të tjera maksimale në mënyrë që të marrim ndihmën e disa shteteve të Bashkimit Evropian. E para e shtetit foli dhe për vaksinimin e qytetarëve në veri të vendit nga autoritetet serbe, duke thënë se Serbia ka bërë shkelje flagrante të marrëveshjeve të arritura në Bruxelles mes dy vendeve. Natyrisht që hetimet duhet të bëhen. Personat që e kanë futur apo që e kanë kryer krejt këtë proces në mënyrë ilegale duhet të përgjigjen, mirë po duhet një politikë shumë më proaktive institucioneve tona e qeverisë sonë, e jo vetëm të jenë reaktiv ndaj asaj se çfarë ndërmerr Serbia. Pra duhet një bashkëpunim me të gjitha komunat e vendit, përfshirë me komunat në veri. E ushtruesi i detyrës së drejtorit të ŞSKUK-s Valbon Krasniqi tha se informoi Osmanin për punën e bërë tash e pothuajse një vit në pandemi. E informuam presidentin lidhur me aktivitetet dhe punët që kemi bërë si shërbim spitalor në menaxhimin e rasteve klinike të pacientëve me pandeminë Covid dhe njëkohësisht paraqitëm edhe kërkesat tona të vazhdueshme për nevojën e rritjes së buxhetit për sektorin e shëndetësisë dhe kthimin e vëmendjes ka sektori shëndetësisë në përgjithësi. Osmani e Krasniqi premtuan mbështetje të mëtutjeshme për personelin mjekësor në luftën kundër Covid-19.